Një ditë pasi u votuar në parlament, mes akuzave, përplasjeve e kundërshtive të opozitës, tre ministrat e ri të kabinetit Rama 3 u betuan mëngjesin e së mërkurës përpara presidentit të Republikës Bajram Begaj. Ceremonia nisi në orën 10, në ambientet e presidencës, ku pasi nderuan himnin kombëtar, në kuadër të protokollit, tre ministrat e ri u betuan duke vendorën mbi kushtetut. Betohem në nderin tim se do të zbatoj me përpikmëri kushtetutën dhe ligjet, si dhe do të kryej me përgjegjësi detyrën shumë të rëndësishme që më është besuar të antarit të Këshillit të Ministrave. Betohem. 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 Në karrigen e Ministrit të Mbrojtjes do të ulet tani Piro Vëngu, detyrën e Ministrit të Brendshëm do ta ushtrojë Ervin Hoxha, Ministri i Financave do të jetë Petrit Malaj dhe Ministri i Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin, Tauland Balla, i cili u betua për postin e ri pas shkarkimit si Ministri i Brendshëm. Betohem. Tre emrat e ministrave të ri, të emëruar nga Kryeministri Rama në ditën e asamblesë së PS-s, ishin surprizë jo vetëm për publikun, por edhe për vetë antare funksionar të Partisë Socialiste.